Bashkimi Europian është në pritë të parve në këtë rast të Kosovës dhe Serbis për të esu para në propozimin Europian, i cili si postyre në parim është pranuar nga palët dhe i njëti duhet së patohet pa para kushte. Ajo që në këtë të fas përkërkojt Kosovës është statuti për asociacionin e komunëme me shumit Serbe. Zgjurtar të bëhes të kësoj se propozimi i ri për themelimin e asociacionit është i balansuar. Një propozimi i ri Evropian për avancimin e smatimit të mërveshjeve për rrugën drejt normalizimit është në tavolin e Kosovës dhe Serbis. Ajo që shkërkuar Kosovës për urgjens ka qënë temelimi asosacionit të komunave me shumit serbe, Me gjitha të përmajtje e cilja është dorzuar palve vazhdojnë të mbete sekret. Për këtë edhe kërbiljës të kurti foli gjatë raportimin në kovend për dialogun ku tha si është kërkuar të mos flasme të taje. Me gjitha të si pas i drafti është në përpudhjemi kushtetutën e Kosovës. Për këtë draft janë deklaruar zyrtar të Bashkimit Evropian. Zëdhënës i Bashkimit Evropian Peter Stano thekson se në takimin e nisë gjashtë në Bruksel, palët kanë pranuar propozimin e liderëve evropian. Ata paraqiten një propozim të ri të balancuar evropian për themelimin e asociacionit të komunave dhe këmbëngulën që palët të fillojnë në zbatimin e tij. Kjo do të qëndë për para për gjësi normalizimi dhe të të zbuste rezigun për, për përshkallëzim dhe të dhuntëre. Në takim, ta këtë takim, palët si realizuan nga tishmërin parimisht për të apranuar këtë përpozim e Europian, por të dyja kështë një parakushte që ishtë të përpranushme nga palët tjetër. Në presim që këtë tishmërit të që në zbatim së të mëteshme, parakushtet nuk janë të pranushme, theksoj Peter Stano. Nga në tjetër në disa media në Kosovë janë publikuar materiale për të cilat pretendohet se janë pjesit të rafstatutit të asociacionit të propozuar, ndërgoj që bëhe thot se dokumentit dorëzuar nuk është publik. Propozimi i Bashkimit Evropian nuk është bërë publik, pasi përpjekjet diplomatike janë në vazhdim dhe ne asnjëherë nuk zbulojmë dokumente zyrtare që po diskutohen, pasi është praktikë normale në ndërmjetësimin ndërkombëtar. Për gjithashtu politika jonë që të mos komentojmë rrjete të supozuara ose raportet të mediave që pretendojnë se e kanë parë ose publikuar dokumenti, po tensoj zëdhënsi i Bashkimit Evropian. Për më tepër bëhet e theksuar se të dyja palët të vlerësojnë mbi performancën e tyre individuale të zbatimit të drejtmarrëveshjes së dakordsuar.